Në Sofia të Bullgarisë edhe sot do të vazhdojë mbledhja e asamblesë parlamentare të NATO-s, ku në agjendë është edhe Kosova. Në renditës pritet të jetë edhe avancimi i statusit të kuvendit të Kosovës, nga antare vëzhguese në antare asociuar. Zyrtarisht asambleja përgjithshme e NATO-s ka nisur punime të shtunën me tri komisione. Në komisionin për mbrojtje e sigurisë në asamblenë përgjithshme të NATO-s është diskutuar edhe rreth situatës së përgjithshme në Kosovë, e në veçantë lidhur me sulmin terrorist të grupeve paramilitarëve të udhëhequr nga Milara Dojçić. Raportin e gjerë të parashitur nga ish-sekretari britanik i mbrojtjes Lord Mark Lancaster, i cili është raportues për Ballkanin Perëndimor, është përfshirë edhe raportimi i organizatës joqeveritare International Crisis Group, në cilën theksohet se KFOR negocioi tërheqjen e grupit paramilitar serb. Lisvanësit të asamblesë parlamentare të NATO-s u kërkuan aliatëve të NATO-s që të rrisin bashkëpunimin partnerët demokratik në Ballkanin Perëndimor dhe vendet e bajsorit për të kundërshtuar përpjekjet e fuqive autoritare për të zgjeruar ndikimin e tyre dhe për të sfiduar rendin ndërkombëtar. Kosova pret që të marrë përkajen avancimin e statusit të kuvendit të Kosovës, ka vëzhguese në antare asociuar të kësaj organizate. Vendi ynë përvajsohet nga deputetët Driton Hyseni, Xhavit Haliti. Ata do të jenë prezent në punimet e asamblesë parlamentare të NATO-s në Sofje.